Mi gjujtë 1000 euro për your live, o të qifsha rob. Shet drog ti, ku shet drog mërë të qifsha motrën pjell? Unë shes droge, kar, fitoj 2-3 mijë euro në ditë. Do shes drog unë, o të qifsha motrën pjell. Po ç'duan me drog mërë të shkërdhefsha rob, se me ma nxjerr drogën para, aq rrot kar jam, nuk e njoh, o kar. Po le qa rrej unë këtu, pi unë e kështu, ku kam pi në herë drog mërë të qifsha motrën pjell? Unë drog, unë shes sopa, o të qifsha rob, a dukem tip që shes sopa, o motër shim. Unë me shit sopa, unë, o pjell motre. Me shit sopa unë, o të qifsha motrën me hy me shit, unë shes kamione, o kar. Mushi kamioni, them që ku e ke kamionin full. Që ku e ke full, er full. O pjell motre, nuk mere me copa unë, o të qifsha racën pjell. Do shes unë 20 euro, 30 euro. Jo po t'i jap lekët pastaj, jo po milla ky, jo po prit. O kar, unë me hy me shit drog, me u bë nga këta tipat, barona, ja shi motrën, kam u bë njeriu më i pasur në planet. Po nuk du me shit drog, se nuk më hec. Nuk më hec o bisha me u marrë unë me drog. Nuk o, mu më hec këtu. Hy këtu, mora 1000 euro, unë i orë. Oh.